Greta, Bendi, faleminderit. Faleminderit shumë. E vazhdojmë Duart Trokitjen për këtë interpretim të mrekullueshëm. Shikues nderuar, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit Libero, është momenti që t'i falenderojmë sponsorët. Më lejoni që së pari të falenderoj Patos dhe Perfeta, brendet fuqishme ndërkombëtare që i falenderojmë sepse janë bërë pjesë e Liberos dhe që janë partner ideal të shitjes. Po ashtu me shërbimet jashtëzakonshme ndaj konsumatorit dhe rrjetit të furnizimit. Faleminderit shumë Patos dhe Perfeta. Ndërkohë pjesë e rrugtimit tonë në Libero prej javësh është bërë edhe Ciao Berto, transformimin e hapësirave dhe krijimin e harmonisë në shtëpitë dhe ambientet tuaja e bën të mundur përkushtimi dhe ambicia e pakusht që klientët jenë të kënaqur. Ciao Berto prodhon lumturi. Faleminderit shumë Ciao Berto. E falenderojmë edhe ujin Rrugove që vazhdon të jetë me ne sepse ne gjithmonë kemi nevojë për ujë të shëndetshëm e kompania Rrugove përmes ujit na e sjell natyrën e bjeshkëve të Rrugovës brenda shtëpive tona në Kosovë apo kudo që e konsumojmë. E pifshi për shnet. Golden Eagle është lider në Kosovë për pijet energjike më të mirat në vend dhe rajon dhe është simboli cilësisë dhe shijes së përkryer. Golden Eagle ka filluar të pushtojë botën duke qenë prezent në më shumë se 30 vende të huaja. Faleminderit shumë kompania Frutex. E falenderojmë edhe UPay Card, kartel prepaid Mastercard pa llogari bankare, pa mirëmbajtje mujore, pa provizion. Përdoret për blerje në çdo post, si dhe për blerjet online brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërsa ju duke bler me UPay përfitoni bonus apo cashback sa herë që blini në biznese të cilat kanë marrëveshje me Western Union. Për çdo blerje të parë ju do të përfitoni 10% cashback. Faleminderit shumë Western Union. Kurse për buzëqeshjen tuaj, por edhe për çfarëdo që keni nevojë për shëndetin dhe mirëmbajtjen e dhëmbëve tuaj, për kujdeset Klinika e Kirurgjisë Orale Ardent. Ardent, përveç klinikës në Lipjan, tani e gjeni edhe në lokacionin dhe objektin e ri në kilometrin e dytë të magistrales Prishtinë-Ferizaj. Faleminderit shumë Ardent. E falenderojmë edhe Giox. Me Giox këmbët tuaja marrin frymë, ndërsa unë gjithmonë sa herë jam në Libero furnizohem me këpuca nga Giox. Faleminderit Giox. I falenderojmë sponsorët, ndërsa jemi kthyer në pjesën e dytë të këtij edicioni, kemi ftuar disa personazhe të cilët do të ndajnë me ne rrëfime interesante dhe do të na sjellin emocione pafund në këtë studio. Me ne janë Arsim Lani, Mimoza Pasha dhe Mentor Plana. I mirëpresim. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Libero. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Kënaqësi që ju kam këtu, më lejoni që në fillim t'ju uroj 15 vjetorin e pavarësisë Kosovës. I bëri 15 vjet edhe Kosova. Shteti jam po. Faleminderit shumë edhe për urimin, edhe për ftesën. Faleminderit edhe për mënyrën se si e hapë emisionin me një këngë jashtëzakonisht të mirë nga një këngëtare siç është Luna dhe Kupi. Gjithmonë kënaqësi sa herë kemi festa dhe ne kemi këngë pothuajse për çdo festë. Do më thonë, për qithë qka kemi këngë simbolike, kështu është mirë dhe letë ta fillojmë emisionin. Para se të flasim me ju, më lejoni që të ndjekim disa opinionet qytetarëve të shohim se çfarë kanë thënë ata për këtë përvjetor të pavarësisë. Jemi në sheshin e Prishtinës me rasën e pavarësisë së Kosovës dhe sot do t'i pyesim qytetarët se si e shprehin dashurinë e tyre për Kosovën dhe çfarë dëshire kanë për vitin e ardhshëm. Si e shprehni dashurinë për Kosovën? Për Kosovën nuk ka kohë që mundet me njek e me fol vujtjet e trojeve shqiptare, edhe vjedhjet e trojeve shqiptare që ka vjedh Serbia. Jemi të dalë sot kom ngulës për me kundërshtue shtetin Helaç Slav që ka vjedh, ka plaçkit, ma na i këthyje pare tonë, a fundin tonë. 198 miliard, vesh pe trep që i jenë vjedhë. Me zamër, me shpirt, me pun, me diuni.
e shprehe dashurinë se kudo kam dëshirë që të mbisëndoj ligji edhe kudo që më japet mundësia, une e zbatoj ligjin. Dashuri për Kosovën është me punu mirë, me bo një familje të mirë, me thonë Kosovë çka që në mojë me bo për ty, se edhe shtetit është familje, shumë familje bojnë shtetin. Ta është i dush me investu në familje, me bo një familje të mirë. Qa do më thonë aja, mi arshimu, mi eduku, më bo ta për jetë. Për Kosovën ka shumë kërkesa, shumë dëshira për më realizu, për një për dëshirave është me hekë qafe, Serbin, me këto kërkesat e ty në të vazhdueshme, të vazhmangshme, për me marë pjesë teritorit Kosovës. Kjo është njëna, tjetra qytetarët e Kosovës duhet ndjenë si kur gjithë qytetarët Evropës lirë, me dhe tu me komunikue edhe me punun të lirë barabartë. Uf, po duhet më mendu mirë dhe është temë shumë e madhe me dhe një mendim, po unë jetoj më përëndim. Ka marrë bashkë për Kosovë edhe për më festu për më vërësin, edhe ka marrë me marrë pjesë protestë kundër asasacionin, edhe s'po di hala, s'po mi me gjithë fjallur më shpreve që shumë me gjithë shkatma. Na diaspora, na gërnaqat në vërtet, jemi shumë për Kosovën. Ka shumë gjëra të bënë për Kosovë, ka shumë gjëra të bënë. Arsimi, shëndetësia, ekonomia, siguria, gjithçka ka nevojë të përmirësohet. Për ndryshe në këtë situatë jemi në situatë alarmante. Po kishte më qenë mirë liberalizimi vizave, edhe ajo bile sa më parë që të tjetë mundën. Kaq kisha për me thonë. Se shprehni dashurinë për Kosovën, jo? Me vetë qëndrimin këtu, ajo është shprehja dashurisë. Kësha dorës me përfundu që të bisedime që i kanë tash, që Kosova me qenë e pandorën edhe me posë raportit bilaterale me Serbinë. Ne, po. Se shprehni ju dashurinë për Kosovën? 15 vjetë jemi shtetë edhe unë e besoj që ma shumë se 90% të popullsisë nuk e dinë definicionin e shtetit. Në halojmë të mësu definicionën e shtetit, nuk i kemi bo 100 vjetë, 200 vjetë. Jemi këthyrë në studio. Interesanta, nuk e dim definicionin e shtetit, a e dim arsima jo. Edhe arsimi me undreqë, po kur së undreqë? Arsimi nuk undreqë, kur, po më bënë përshtype, kur tha nuk e dim definicionin e shtetit, unë një vetë pas pavarësisë Kosovës i kom marrë në intervjistë deputetet e cilët e kanë nënshku deklaratën e pavarësisë. Okay. Edhe kom pytë që ka thëtë ne, pika ne, e deklaratës e pavarësisë nuk e ka ditë asë njëri. Pika ne është, dëmëdhonë, ne shpallim Kosovën shtetë e pavarë dhe sovranë. Dëmëdhonë, deputetet të cilët e kanë nënshku deklaratën nuk e dishin që ka përmbonë pika më rëndësish me deklaratës. Po ti pike kosovare, na nënshkrujmë pajle të zuqa kemë kontratën. Pakten të deklaratë e pavarësisë me pas në kujtis atë moment të jarë zakonë shumë atë moment historik. Normal ishtë dashë në supermenç, po qatë themi. I kam tri pytje për fillim. Si e kujtoni shpalljen e pavarësisë Kosovës? Kujtojmë këtë moment se cilin mënyrën tonë. Po filloj me ju, zëti Plana. Me të vërtit, pavarësia Kosovës ka qenë me të vërtit moment që nuk e harrojmë asë njëherë. Po është një moment që e kemi pritë për 30 vjetë. Po mënej, 10 vite, do në të rrasë pjesë 89-99, do fjolla do në liri, pas taj 99-2008-2009 fjolla pavarësi, e pas taj pjesa tjetër 2009-2019 fjolla demokraci. Kështë që 3 fjollë 30 vite, e kështë që termi pavarësi është gjithë shka ajo që na kemi ndru edhe kemi punu e plët gjenërota, mënej kanë sakrifiku jetën e vetë për këtë dotë, kështë që me të vërtetë është një moment që na ka bo kush jena sëtë. Ku ke qenë atë ditë? Po mrej, na kemi jetu në pjesën veriurit Mitrovicës, po mrej gjatë luftës, kemi hum shpinë në pjesën veriurit Mitrovicës, pas ta e mi është vendosë në Prishtinë, kështë që kemi qëndru në Prishtinë, mirë po kemi mendu do në trasë për Kosovën dhe për Mitrovicën gjithëse. Mimoza, si e kujton ti shpalljen e pavarësisë Kosovës? Isha të vendu bashkë si situatë, kujtojt, ishim jashtë në sheshë. Ftoft ka qenë. Ftoft ka qenë, kogja ftoft.
Kështu që aty e pritëm këtë lajmin e gëzuar për të gjithë ne. Dhe në veçantë më thonë se unë i takoj asaj gjeneratës që kujtoj kohë mirë luftën, kohën e luftës, dhe kuptohet që pastaj kjo ndjesia për pavarësinë është që po të jap një lloj energjie të jashtëzakonshme, krenarisë, edhe për të cilën ne e dim që shumë njerëz kanë dhënë jetën, shumë familje sot nuk i kanë më të dashurit e tyre aty pranë, për hirë që ne sot ta festojmë këtë ditë. Andaj, kjo fjala pavarësi ka peshë të jashtëzakonshme për së cilin prej nesh. Arsim, ishe në detyrë, ku ishe? Kam qenë gazetar edhe atëherë, dhe më thonë, para 15 vitesh, nuk e harroj kur atë ditë, dhe më thonë, atë ditë dhe atë ditë, sepse ne, ju edhe në vetë, keni qenë i angazhuar në atë ku, dhe më thonë, ne e dinim që po shpallë pavarësia e Kosovës, mirë pas kush nuk e thashte. Mas në dje, asë ishë kryeministri i Republikës e Kosovës, Hashim Thaçi. Bile, ne gjithë ditë e pysnim Hashim Thaçin. Dhe ke e di populli. Kur është data, dhe ke e din populli, realisht populli nuk e dinte, e ndjente që pavarësia po afrohet. Kanë ditë shumë pak njerëz, domthonë kur do të shpallë pavarësia. Edhe ajo ditë ka qenë i jashtëzakonshme, realisht unë punoja, kam qenë gazetar në një të përditshme gazeta Lajme, cila tash kjo gazetë dhe të tjerat nuk dalin. Redaksia me pat angazhu mu që une me përcil aktivitetin e kuvendit Kosovës, kure shpallë pavarësinë. Pra ke qenë i akredituar në kuvend? Kam qenë i akredituar dhe i vlerësu nga ona redaksis që une me mbulu në gjarën ma të rëndësishme të historisë e Kosovës. Bile që ditë në që atëherë nuk e kom vlerësu atë shumë për zgjedhjen që ma ka bërë redaksia mu për me mbulu këtë ngjarje. Tash kur e mendoj, dhe më dhonë vite që kalonin e mendoj, unë jam, kam qenë shumë i privilegjuar dhe me krenari e them atë ditë që kom raportu për shpallën e pavarësisë së Kosovës. Ka qenë shumë interesant, Resul, gazetarët nuk i lanë me shku në kuvend për shkak të mënyrës se si ata e kanë mendu. Kanë qenë vetëm kameramanët e televizionit publik, por edhe të medjave tjera. Gazetarët neve na patën ndërgu në një qendër, media qendër që e patën hopë në hotelin Grand. Në hotelin Grand. E ka qenë shumë interesant, sepse thuhet që gazetarët nuk do të kenë emocione, do të jenë neutral, mirë pa të nuk ishte momenti për të treguar neutral, momenti kërë shpalë deklarata, kërë shpalë pavarësia e Kosovës, se po më përqitë dhe trupit ashtë ka po flasë, dhe më dhanë, u qumë krejtë gazetarë të kapën për qafi, u rumë një anë tjetërit. Wow. Se më dhanë ke, më falni, po ka qili moment të jarë zakonë shumë që unë me krenari e tregojë dhe emocionu në asore tregojë. Sigurisht ka qenë emocion. Është për atyre në gjarjeve që si brez kemi pasur fat, edhe ta jetojmë, për edhe si gazetarë të jemi në detyrë. E kam thënë edhe herë tjera, kishtë rënë hisë edhe mu që një 5 orë të isha në program mëngjesit. Pas emisionit kam ardhë media qendër dhe kam patë mbi 500 gazetarë më duket kanë qenë. Ka qenë numër shumë madhë i gazetarëve. Gazetarëve të medjave, ndërkomtore, media botërore, dhe një emocion një jashtë zakonshëm që sahere kujtoj, thashëm emocionon, bile kërpi folje për mënyrën se si e tërgua, po për me është një emocion një jashtë zakonshëm. E meriton një Duart Rokitje. Faleminderit shumë. Pra këto janë kujtimet për ditën e shpalljes pavarësisë. Sot është 15 vjetori. Qëfar do të doni që të ndryshonte në këtë Kosovë në këtë 15 vjetor? Mimoza, si e shë sot Kosovën ti? Atëherë, unë jam person shumë pozitiv, edhe optimist, edhe mund të them që unë nuk është që e shofë keq Kosovën, ose këtu që nuk bëhen gjërat. Edhe këtu mund të bëhen gjërat. Edhe këtu mund të zhvillot biznes, edhe këtu mund të bësh ato si qëfar mund të bësh atër në shtetet e jashtme. Dhe ajo si qëfar i duhet nështë ta më shumë, dhe se kush mundet me inicu edhe më shumë këtë proces, jonë mediat, jeni pikrisht ju, televizionet, që ti motivoni më shumë njerëzit edhe ti nxisni për të bërë gjëra, për të zhvilluar, për të përparuar, për të nxitur veten në fushat të ndryshme të biznesit, dhe jo të ndëgjojmë lajme negative gjithkohës, ajo dashe pa dashe, për ndikon ekstrem, negativ, edhe pse ne i themi nuk është lajmë në qëse nuk është negativ, por duhet fillojmë mësojmë edhe me gjanat pozitive, edhe të ndëgjojmë që ka mërë edhe mirë edhe këtu bëhen, edhe këtu ka mundësi zhvillimi dhe sot kisha fatin edhe bashkënësin që e takova e zotriun në fjallë që kishte një super biznes në Kosovë me gjitha tatë punonjës dhe kjo më bënë më gëzon fakti që edhe këtu po bëhet. Dhe edhe ne këtu bëjmë punë për jashtë, atëherë.
Ndërkohë, mentor? Sot 15 vjet, pomlej shtetësi e Kosovës, na pomlej si kompani dhe si familje, kemi ndu me hapë qendrë inovacionit, Instabilt Innovation Center. Dhurata jonë për Kosovën është industrializimi. Mendoj që Kosova është në gjendje sot që kompani që i ka, mu krenu. Na nuk e njohëm, mendoj që nuk e njohëm vetë vetën. Na kam lu do në këtë rast lojmet rrëth politikës edhe rrëth jetës ngusht individuale, jo asoj kolektive, jo vizionit tonë si shtetë se ku duhet me shku. Unë i thash 30 vjetë i kem pas 3 fjallë, liri, pavarësi, demokraci. Unë mendoj që 30 vjetë ashme i do t'i kem 3 fjallë tjera, bashkëpunim, inovacion e globalizim. Na jena okay. Gati për bashkëpunim, na tash bojmë edhe inovacion, ka shumë kompani që na nuk e dim që i prodhojmë për firma shumë mëja botënore, borën pjesë prodhimin e shumë produkteve prej Kosovës në për botë. Na për momentin jena veç globali, imagino firma jonë tash, na kemi fabriken edhe në Texas, na do më këtë ras kemi fabriken në Kosovë që është për Evropë, edhe e kemi fabriken edhe në Texas që është për Shtetet Bashkuara të Amerikës, po imaginoni, krejt kjo ka ndodhë do më këtë ras se rinia Kosovës, është një rinie cila, do në këtë rast, është jashtëzakonisht e edukume, jashtëzakonisht e konektume. Po, sa ka mundësi kjo rinie që brenda Kosovës të zhvillohet, të ngritet në çdo aspekt? Resul, na duhet me kuptu çka ka ndodhur në botë. Imaginoni vitin 98, dikush, do në si presidenti Clinton, nuk ka pas teknologji si kur dikush që është sot në Kosovë me telefon një qasje në telefon sot. Chat GPT nuk ka ekzistu. Imaginoni çfarë qasje sot kena në informata. Ne ka ndodhë do një revolucion në sistemin ekonomik, në mënyrën që e prodhojmë vjerën e shtumbe. Imaginoni, merre bëje, përdore, humbe. Kjo ka qenë do në tras mënyra që shkëna jetu dhe i tash. Tash është merre bëje, përdore dhe ripërdore. Do në ekonomia cirkulare, do në tras ekonomia ripërtreshme. Kjo ka ndodhë është në Kosovë. Okay. Do në unë menoj që ekonomia Kosovës edhe të rritë e Kosovës, jenë të përdor këto mas mire. Që ne jemi romantik dhe kur flasim për atë dhe unë bëhemi romantik e duam me fjalë, por me vepra fakti është që të rritë tanë gjdo të ditë për ikin. Dhe nëse i shihni në për komente, në rjetet sociale, ata që duan të ikin, thonë punë dhënësit nuk përna trajtojnë si duhet, pagat janë të ulta, shtetin nuk na imbron drejta, e tjera e tjera. Pra, sa do që e duam me fjalë, kur vjen punat e veprat, e duam vetën më shumë. Arsin? Resul. Kjo është përgjithsi, nuk është që në takon neve, në vetë mujna me komentu. Po, mujnë me komentu, një farmyre të bisedojmë për këtë qështë. Êshtë vërtet ajo që a thonë jo, sepse ne si gazetor shpesh përbollëm edhe me ankesat të tila, edhe me probleme që kanë kontorë. Ti the që qëndroni këtu, po thojnë, po, ti po qëndronë se e ke pagën e mirë, po qështë me qëndru unë, ha? Për shembul, direkt thojnë ty e mu... Jo, pa e ditë se ke pagën nëse sa e kam. Po kuptoj, unë absolutisht, dhe më thonë, bilisët dhe komentove dhe poshë dhe me emocionoj një përënd që e kështë njës djallin për Gjermaninë, dhe më thonë, e poshë mërzin që kështë posë përindit që ka qenë ushtari ushtri qëllimtore të Kosovës nga Malisheva, a Gim Morin, a Pjapërmen e jamnin, e kështë njës djallin për Gjermaninë. Dhe më thonë, ka luftu për këtë ven, e ka shviru bashkë më shukët e tjerë këtë ven, në 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ai e përshëndej djalin edhe thotë nuk pas ka ma shtirë se sa mi largu djalin për i veni. Kishku djalin në Gjermani për punë, për shkak se, si që thatë edhe jo, dhe më thonë, dijen se si trajtohen punëtorët këto në Kosovë. Dhe kush janë ata të cilët duhet të ndalojnë këtë keq trajtim të punëtorët që bëhet në Kosovë. Sigurisht se ne nuk jemi, ne kryqa mujme bon, nasi gazdar, ju dhe të tjere, të është që mi drejtu gishtin nga ata të cilët janë pozita për të regulluar këtë qështje. Kjo është e tëra. Mimoza, të një koment? Shumë e dhimshme kjo kërë e dëgjova. Sinqerisht, me u largu rinia dhe me shku në një vend huaj, ku edhe atje bre nuk është që të presin, edhe atje nuk është që të vlerësojnë, edhe atje të duhet ekstra punë, edhe atje të duhet ekstra mund. Edhe po thuaj se gjysmën e më shumë të mjetëve t'i merë vetë shteti, edhe pjesa tjetër të mbetet për me mbijetu. Të hënën aty ku jeti ishte e ullur një infermjere, e punësuar infermjere, burën e kishtet punësuar infermjere, me dy fmi kishte vendosur, ishte në procedura që të shkojnë në Gjermani. Dhe më thonë, kjo është realiteti. Wow. Nga mjaftën që ne i vetën të themi që mos e lëshoni Kosovën dhe mos bëjmë kurgjë për këta, nuk mjaftën. Unë e them këtu që të gjithë kemi fajnë. Ashtë veç me shku mi ndalë kufi, mi ndalë aeroplanat. Ligi për koeficienti. Në më qaj është mundësia për më nalë të mjekët dhe punëtore dhe të tjerët për me qëndru në Kosovë. Nuk mund është ti me dalë publikisht dhe me thonë kërkujmë që të qëndrojnë në Kosovë. Pse du të me qëndru në Kosovë? Që i kam një rrugë 200-300 euro?
që mu ka ullë rruga me koeficientin, që ka ndodhë shumë paramendon njerëz, pa. Të administratës publike që konsideruat dhe më dhani ambient ku ata që punojnë e ka një farë rahatie, e mëndojnë largimin. Shumë njerëz i në largu, po largun u shtarë të FSK-s, po largun polisë nga Kosova. Ma shumë paguat ne, pa dasht, e thash edhe një parësitje tjetër, pa dashtune me nënvlerësu rolin edhe profesionin që kanë valtaret. Ma shumë paguat një valtari shotës se sa një ushtari i FSK-s. Pse duhet me qëndru ushtari i FSK-s? Pse duhet me qëndru, vërtet kjo. Po, pse duhet me qëndru policia i Kosovës dhe me rreziku dhe jetën që shë rrezikojnë veri, me një pak çfarë e kanë. Ok. Mentor. Se ndoshta nuk dash në kaqë serioz në emision festiv, po... Jo, këto çështje janë serioze. Po, edhe shqetësuese dhe në shqetësuar ne. Dhe shqetësuese, në fakt, se këtu po jetojmë dhe këtu duam... Edhe përballë me këtu, se në se cili kemi një familjar, qoftë ushtar, qoftë infermier, qoftë polic, qoftë diçka tjetër. Unë mendoj se zhvillimi ekonomik, edhe sektori privat, edhe rinia jonë, në këtë rast, na veç jemi bo gati me kon pjesë e Evropës. Mendoj me produkte e shërbime që i kemi kriju. Është një përzhvillim personal... A janë rrugat e punëtorëve, fal, të pjus, a janë rrugat e punëtorëve këtu si në Evropë, apo paguajnë këto pak dhe të tërujnë punëtorët e Kosovës me shku në Evropë? Nderum, nëse e krahason një rrugë për shembull të Kosovës me 1.000 euro, ose me 1.500 euro, ose 2.000 euro, mm-hmm. Është rrugë më e madhe se sa e merr në Evropë. Për ta thënë, nuk jam të, në Kosovë nuk ka rrugë me 300 euro, 200 euro. Unë Ma, po dhëmë, me përjashtim, po foli për sektorin privat, dhe unë të rast. Po, unë po mundona me... Mirë, një pyetje direkte, sa me ndonë se do t'ishte korekte një pag minimale në Kosovë? Unë me ndoj që një rogë me 700 euro, 800 euro, dhe ishte një rogë, dhe unë të rast, normale në venin tonë. Edhe... Në qovë se bëhet roga minimale 700 euro, do të kthehen ata që kanë shkuar. Sektori privat... Edhe nuk do të mendon kërkush më largu. Edhe do të mendoj kërkush më largu. Edhe është arsye paga. Lutem. Po. Është një nom Jim Rohn, është për zhvillim personal, një njerëz atje ka definuar shumë mirë thotë, nëse don me pas më shumë, duhesh më u bë më shumë. Na do në këtë rast, për me pas ma shumë, si kompani, na duhet më bo ma shumë. Na nëse dojmë me pas si individ ma shumë, duhet më bo ma shumë. Unë menoj si qasja në informata që i kemë sot, qasja në dije që i kemë sot, na mundu më bo ma shumë. Me para, dyta. Ata që bënë ma shumë e kanë 10.000 euro në mujë. Na përfolim për minimalën. Vesë një moment utëm. Do në këtë rast, po thëmë qasja në informata, se përshamë vetëmi a gjatë që nuk zvoglohet, pasi që të rritë është mendja. I qasja në informata, në mamë si parashuta, nuk mund me vendosë një herë me qënë fabrikë. Në këtë rast me një njeriu, nëse kin qasin informata, e rri në këtë rast me shkasi, në këtë rast atëre duhet me jetë për para. Çka thotë sot Elon Musk këtu, do të njohim, thotë karakteri është e para e UT skills. Na si kosovar, si shqiptar, ne për buhet na bëjmë çudi. Edhe do në këtë rast nuk po them në përkëjt Evropën, në përkëjt buhet ku po takojmë shqiptarët atë. Bravo, do në kosovar, bravo, do në këtë rast. E pse në vend tonë nuk punon? Po tash i mazno teknologjia, neve na ka jap qasje teknologjia dhe na sot morëm u bo prej Kosovës që di. Ju thash të njerë, kosto e Kosovës, qmimi Evropës. Kosto e Kosovës, qmimi do në trasi Amerikës. I mazno që apëndohet teknologjia. Sot paguan inxinjerë të teknologjis, për shama që pëllam u bo ma shumë, ata paguan me roga do në këtë rast 5.000 euro, 6.000 euro, 10.000 euro roga. Sot është Kosovë kjo. Edhe diçka kisha dashur më shtu Resul, është e mira sot që mu nuk është ajo shpreha i madhe han të voglin, peshk i madh han të voglin. S'ka mu, sot mu, këta Elon Musk, këta e ka ndërshmu, që i vogli cili është elastik, sot triumfan. Edhe unë pajtohem me zotrion që duhet të ndryshojmë mendsinë, të zhvillohemi, të ndryshojmë informacionet të cilat deri tash jemi programuar dhe mi reprogramu veten, se mundemi, nuk është diçka që s'mundet. Edhe pjesa e pagave që gjithmonë është e diskutueshme. Po edhe brej jashtë me një paga mundesh me mbijetu? Jo, se hajde e ki 1.000 euro rrogë jashtë, 2.000 euro rrogë, po ato kam i ti marrë kesh penzimet. Duhesh je obligu me dhe një pagë tjetër. Po pse mos me bo dhe këtu njerëzit me kriju një loj mendësie? Unë po mbaj trajnime edhe në Shqipëri. Dhe atje po e shoh që shumë të ri, a mund me thonë që nuk ka një njeri që e ka vetëm një rrogë. Atje të gjithë i kjo në hynë atë sistem pune që i kanë dy apo tri puna i bëjnë. Atër pëse mos t'i bëjmë edhe ne? Edhe normal që i rritë edhe të ardhurat. Unë nuk po përgjigjëm. Po i lëmë pyetje të pezu. Faleminderit shumë për këtë pjesë. Eftoj edhe njerë në skenë Gretën, edhe një këngë të bukur. Skena për ju.
bëni një dhuratë Kosovës. Këtu e tutje, rëfimin do të shoqërojmë me këto fotografi që ju do të na i shpjegoni, pastaj kemi edhe një video. Na thuaj çfarë janë këto? Në datën e majit, kjo është fabrika jonë në Kosovë. 45.700 metra katror është objekte, 14 hektar, 140.000 metra katror ka tokë, edhe 100.000 metra katror asfalt, në mund rast ose po mlej infrastrukturë. Kjo është investim që i kemi bodon për me bon ndrimin e industrisë, prej ndërtimi tradicional në ndërtim po mlej modern, ose ndërtim prodhim këtë rast. Këto jenë tipet e shpijave në këtë rast që na i prodhim në fabriken tonë, në fabriken Instabil, nërsa dhurota për Kosovën është qendra inovacionit, ato që e pom në përbuat edhe na u bom këta kushtjena për 22 vite, 23 vite në Kosovë, kjo tash do t'ja tregon krejt produktëve të Kosovës edhe krejt atyne që dojnë me bo pun e bo ndërtim e prodhim nga Kosova në përbot. Qendra inovacionit është krenaria dhe në këtë rast e jun, menoj e krejt Kosovës, edhe ideja e qendrës inovacionit është që bëj industrializimin e Kosovës. Është investimi maj madhë i mas të uvëzit të Kosovë për dije industriale, ose design industriale, ose engineering industriale. Qka në kupton kjo që një produkt i sukseshme e bon një fabrik sukseshme. E kretë ato që i duhet ashtë rrëth produktit, na i japëm design, engineeringon, i japëm do në certifikim, i japëm do në rrasqosje në trupa certifikus të për Evropë, në për Amerikë, do në japëm trajnimin e fuqis punëtore, këtu tash kemi do në ato solat për trajnime, për certifikim, kemi zyre mështetëse, kemi recepcion që fletë 4 gju botënore, do në një prodhu si cili është pjesë e jona, tash në kemi iniciativën Instabuild and Partners, ose Instabuild me partner, ku do në japëm qasje në kretë rjetin tonë në për kretë botën. Po edhe njerë, është një diçka që kësha dosh më ndërlidhë, këto që i pebojmë Kosovë, në kemi një partner që cili ka amnin Tom Meredith. Tom Meredith është CFO-ja, ka qenë CFO-i Dell-it, Dell Computers, CFO-i Motorola-s. Touchscreen, para se me bo Apple, kjo ka qenë edhe Acting CEO. Sun Microsystem, qipat e vogël, kjo ka qenë në unë trast në atë kompani. Jo t'i folë sa dush, se na... Jo, po mundona për një spjegu dhe unë trast, si kjo njeri i ka besu një kompanije, dhe unë trast, kjo ka qenë CFO-i Dell-it, që është global, këto që ka bo me kompjutera në kinë vitet 90, ta është pebojna bashkë në unë Kosovë. Dhe unë trast, kompjutera Dell për krejt botën prej Kinës, ta është ndërtimi ose prodhimi prej Kosovës në krejt botën. Ta është kjo është dëshmija me modhe, do në këtë rrasë që ajo që përmenet që përpëqojmë Kosovë, na nuk përnjohëm Kosovë në trima. Na nuk përnjohëm në potencial në Kosovë. Në mundësi që i ka Kosovë. O, vërtet, edhe me të njohëf Tom Meredith, edhe me ardhë në Kosovë Tom Meredith, edhe mu bo partner me ty në Tom Meredith, edhe me po sunim këtë botën, në terma më të thjeshtë që ta kuptoj audienca, qëfar prodhoni ju konkretisht, shpia t'i pomë? Po, na do në këtë rast... E veçanta është se këto shtëpia nuk janë si pas standarteve tona. Jo, një moment. Janë modeli veçantë. Resul, do në, që ka ndryshu këtu? Na me kompaninë BP Home, do në këtë rast kemi ndërtu lagje e shpia e objekte qendrë rektore në Kosovë. Bloka, beton, qelik, kjo ka qenë mënyra ndërtimi, londa e parë, qështu? Po. Tash me ndryshime klimatike, me karbonin, me këtë tojnë tema sot globale, që përthojmë në këtë rrasit, do të me ndryshu, qysh jetojmë, njërë me në ndryshu rrethonat që përna vinë, do në për nëbytje, të këtë tojnë djele, zjarë, këtë tojnë që përna vinë tash. Qysh me ndryshu? Këtë me ndryshu do në këtë rrasit që nuk do të me përdorë ma betonin edhe qelikun si njërë të vetë me të ndërtimi. 8% e karbonin, këtë atmosferën është prej betonit dhe prej qelikun. Imaginoni një dru, do në këtë rrasit një ton dru e konservon një ton karbon. Një kubik dru, do në të rrasë një ton karbon. Do në mënyra për me ndërtu me drunin, e shpëton atmosferën, e shpëton planetit, do në të rrasë kulturën që e kena tokën e bën bukën, ta është do të me mendu që tokën e bën në kulmi mikry, do në strehimi. Ta është në në Kosovë, me këtë fabrike, me këtë qendrë inovacionit, ta është kemi pru një shpi, e cila është me 4 dhoma gjumit, e montuat do në të rrasë për 6 orë, do në 6 mujë, 9 mujë, bën me prodhu, me ndërtu një shpit një tradicional me bloka dhe beton e qelik, na do në atë shpit, do në të rrasë në Gjermaria dhe ose në kretë Evropën ose në Amerikë, e boj me jetu dikon për 6 orë. Edhe, i mazdo, ka ndryshu londa e por... 6 orë montimi, po pjesa që e prodhoni... Për një ditë, na prodhujmë do në të rrasë, linën e prodhimi prodhujmë ta e shpit për një ditë. Na i kemë 8 linën e prodhimi, të prodhujmë për shumë 8 shpia mëna në dite, 2 nërimet, 6 më shpia mëna në dite, edhe i bjanë që na marrëna një lojë, do në të rrasë mëna në një mujë. Vë kërqoshë në sabatëve që shënë orë në shpia.
Kjo është Kosovë, do më prasë, kanë rritë. Keni bon Kosovë, shpia tila? Po, kjo është Demoparku bashkë, tash në 2025 fillojnë me ndërtu në Kosovë. Po, kështu, a keni ndërtu privatisht, apo gjithë qka e keni për jashtë? Fillim e shtash është për e botën, do më trasë mu eduku, si po thomë është pjesë e edukimit tash e do më ndërtu në Kosovë, edhe në region, që është njërë e rejë ndërtimit, e pra ta është qenë renovacion me i vetisu që Londa e por kanë ndryshu, po që është me mira, mi gjitha që do na do më krenu, edhe përdo më jenë atë veçantë si popull, kemi pru do në sistemin në konstruktiv të ndërtimit. Një shpi prej dy pjesëve për 3 orë. E kjo është inovacioni jonë. Deri sa unë jam në punë këtu, në emision live, kur shkoj, në shpi 3. Shpia gati. Hisë fëtë besaj. A mund është me... A vihem i kështu? Gjësë se si, do më tash, jeni të një orë, tash... Edhe, unë, më falë se... Lutëm, po. Unë kam një orë në katon atje, po. Kështë që unë pëta ofroj orën, ti befasëm me këtu shpia. Ti, do në këtë me bokit bevasin edhe ma shpejt me ndodhë, onë mundësh me ardhë dhe onë nesër, edhe është hapja qendrë të inovacionit. Jo, jo, ndu mi po në trullë ta, me në shpit. Me ardhë në trullë tonë, më bëhot prune, ju e tja, na dhëtë me të faktru për ato. Në kërë që ideja është që dhëtë me faktru, do në këtë ata që jenë për Evropë, e Skandinavijë. Jo, po, dalo mundësin edhe për më në bindë mu e rësullin në të tjerë. Nësi popull duhet shumë që diçka po funksionon një ashtë, do me thonë kjo funksionon, atërë ne ja filloj me besu. Po pëse mos me fillu me orën ta, me shpin ta? Me knaci, po edhe njërë nuk... Sigurisht. Ne po e bëjmë me humor, në mënyrë që ta kuptojnë njerëzit dhe t'ju mbetë në mendje kjo, sepse është vërtet një inovacion, dhe është diçka risi, jo veç për të ne, dorën zemër. Kjo mënyrë si i bënë ju shpijat, është risi edhe jashtë, po qëfar kanë ato bloqe, apo ato plaka që ju i... Veç një moment, do në këtë rastë njërë po thëmë, na shpjego, që është inovacioni këtu? Shpia prej drunit, ose shpia prej elementeve drunit, kanë ndërtu, do në këtë rast, në për Evropë, në për Amerikë, do në këtë rast, me qindra vjetë. Në Kosovë, do në këtë rast, i sot jënë, mi 20 fabrika që marojnë shpia drunit me elemente konstruktive. Në Kosovë, kjo teknologi edhe në të ndërtu në për Zvicërë, në për Evropë, atje që jënë krejtojnë suksestore. Qa është e veçanta e qendrës inovacionit, edhe qka është e veçanta qysh ndërton në instabilti? Na, do në këtë rast, qelë 98%, sigur vetura, që përfundon linë në prodhimit, përfundon linë në prodhimit shpia të na. E para, dyta, kur po thëmë rinia jonë edhe prej Kosovës, na kemi më rritë, do në këtë rast, sigur iOS-i, që e ko, do në këtë rast, Apple, telefoni që i ko iOS, konceptin, po, imaginoni, do në këtë rast, ta shpia, do në sistemi konstruktiv, që atë iOS-in e kam bo shqiptarë të unë. Do në kam bo ingjinerë të unë, do në këtë rast që një shpi prej dy pjezë për 3 orë mënduhet e krej komplet është teko. Ska qelik, ska beton mrena, e qaj është... Me uj, me rrym, me gjitha i ka brenda. Krej, ta është i mazno atë shpi, për thëmë në njerë, është dizajnu, prodhohet, e ta është ligjerohet edhe trajnuhën në qendrit inovacionit. Do në është bo fabrika për njerëzit dhe bo fabrika për produktet. Do në kjo ta është, kur për thëmë qendrit inovacionit, nuk është mo vetëm me instabilit. Po është e 22 fabrikave tjera që na veç jena partner bashkë me ta. Na morëm dritore, dyrë në Kosovë komplet, i trajnujnë e të gjithë. Të gjitha lëndën e parë i birëni në Kosovë? Jo, lëndë e parë vjen për jashtë, se na do më rrinë e fosë tjetër, po përpunimi do në rast i lëndës parë për dyrë, dritore, gjithë ndodhë këtu, ato kompletuhën në instabilt, e shpinë do në rast qëllës ndore e dërgojnë prej Kosovës. Na jemi do në rast instabilt e partner 22 fabrika sot bashkë, 5500 punëtorë, na mendojmë do në rast 5500 punëtorë. E ta është këtë rast, na më derin vitin 2025-2030, na mendojmë që ka me orë do në këtë rast tema industrializimi i Kosovës, si kur që shë e keshëm vitet 1970-1980, ato e dimë qëfar industrializimi ka posë Kosova edhe eksport që ka posë, po imaginoni kjo po vjenë në Kosovë edhe ideja është që do në derin fund vitit 2025, ose fund këtë rast vitit 2030, do të ketë 100.000 njerëz me dje industriali në Kosovë. E kjo ka me ndodhë dhe po ndodhë. E kostëja për këto... Që të gjithë të lidhur me kompaninë tuaj? Jo veç me kompaninë tuaj, po kompania jo, imaznoj, ja blinë 20% prodhimit një prodhusit kuzhinave në Kosovë, na e trajnojnë, na e certifikojnë, i japëm qasin e për tregje, e 80% ja mundësojnë, na do në thasë me shitajnë e për botë. Do në efekti ju në është, na bojmë 5 fabrika për një produkt, ja blinë vetëm ka 20% prodhimit, e 80% ja japëm qasin me shitajnë direkt në për Evropën e për botë. Kjo është forma efekti që na do të kemi impaktin Open Innovation Hub, ku ata na shohin si po zhvillohemina, na do në këtë rasë japëm qasin lëndën e parë, logistikë, në dituri, qasin prodhim. Gjithë këta e bëjnë shqiptarët? Komplet. Po edhe një tjetër qasë me rëndësi që do në këtë rasë të ajo, këmë fillim që fillu me misionin që përshojmë Kosovën, one po thëmë dhe njerë një lutë nam, do në këtë rasë të du me posë diçka parasysh, që po ndodhë tash. Na kem do në njerë që i ka lëndë Norvegjin ka nërtëna. Na kem njerë që i ka lëndë Gjermanin ka nërtëna. Na kem tash diaspore cila punon përmes teknologjisë, punon me neve. Imaginat dikush që punon në Gjermani, fabrika, Alamet fabrika, ati tash më spërme në emna, persona mu identiku, po punojnë në këtë rast me robotizimin e fabrikës tonë.
kur robotizohet fabrika jon, robotizohet Kosova. Don personat, njerëzit tash kanë më punu, don thrasë kanë ndryshuar, po don kanë ndryshuar sistemi ekonomik. Kanë ndryshuar forma e krijimit të vlerës. Nuk është merre bëje përdore edhe humbe. Po është merre bëje përdore dhe ripërdore. Kjo është don thrasë që është efekti i teknologjisë. Po thom dikush që sot në Kosovë ka pas kohësose më shumë se Bill Clinton vitit 98 në dituri. Kjo është okay. Efekti që po ndodh. Keni tregun e gatshëm ju, sepse keni worldwide këtu na. Keni porosi për vite me radhë kështu apo? Rasul, kjo është edhe tema. Na jemi të vetëdijshëm sikur krejt fabrika jonë edhe punojmë edhe me katër ndrime, da nevojat e vetë në qytetin Gjermani, sikur që është Berlinës më imbulojmë. Cili është qëllimi jonë? Okay. Cila është krenaria jonë, ku përmë dhurat për Kosovën, qendra inovacionit. Orë që imaginoni, përmënit hapën fabrika, e fabrika në Kosovë, ku do në këtë rast nevoja për ndërtim. Nuk është që është sot prezent Prishtinë, edhe na peshojmë të nevojmë për ndërtim që është biznes i mirë. Po imaginoni për 20 vitet e arshme, 3 miliard njerëz zhvillohen planetit. Plus, në 1950-ën i kishëm 3 miliard njerëz, 3.5 miliard. Tash i kena 7. Po për 20 vite dashme shtohen në rast edhe ton 3 miliard njerëz. 40% më shumë ndërtim botë në botë. E kjo është ajo që është kërkesa për ndërtim edhe tash kërkesa për prodhim më shumë. Do të thonë na nuk duhet më shkumë ja ndërtu gjermanëve ose zvicranëve ose francezëve shtëpia në Francë ose Zvicër. Po okay. Na do të ja ndërtojmë shtëpia prej Kosovës. Veç i transportoni. Veç i transportojmë produkt final. Do të thonë na nuk kena nevojë do të thrasë me hitash ndërtimtari apo punon kushte ton të motit, po tash hinën në prodhim në fabrikë edhe po marrojmë shtëpinë. Kjo është don ndryshim lëndën e parë, don komplet formë tash ndërtuar shtëpia, po edhe sistem konstruktiv, që po them jemi të parë me sistem konstruktiv 98% përfunduar me shtëpia në fabrikë. Jo don këtë rast panel që është 50%, por 98%. Do të thonë edhe kuzhina, edhe mobiljet, edhe të gjitha. Komplet, komplet përfunduar don. Për 3 orë mund të banon në shtëpinë tonë don për Evropën e për Amerikë. A guxojmë të pyetë për çmimin? Ose pyet po. Apo është vetëm për Evropën e për Amerikën? Unë përmend formën që është duhet të funksionojë kjo. Kjo është kosteja donë fuqisë punëtore dhe të mira që i ka Kosova për diasporën e përbuar që duhet më ardhë me investuar në Kosovë, se Kosova i ka dy avantazhe shumë të mëdha. Shumë të mëdha. Një ato në këtë rast është tatimi fitim është shumë i ulët, krahasim me botën edhe me Evropën. Imazoni shumë rroga në Gjermani 40% tatim e Kosovë 10%. Ose tjetra për shkak fuqia punëtore, që nuk duhet me konë 300 euro, po nuk është 1.000 euro, nuk është 3.000 euro, nuk është 5.000 euro, do në imato, rruga e pranushme, tatimi i pranushëm, e këtu e në avantajë, do në këtë rast, e cilat në bojnë me kostët pranushme të Kosovës e qmim të Evropës. Na, do në këtë rast, me qmimin që i kemë për Evropë, jem 30% ma lirë se dikush që ndërton një shtëpi në Gjermani. Imagjinoni që sa jena në avantajë në kostë me qmimet e Evropës. 30% ma lirë se sa gjithë kush që e maron një shtëpi në Evropë. Ok. Kjo është shtëpi. Sa është rroga minimale të ju? Rroga minimale do në këtë rast na kemi do në këtë rast minimumi është 800-900, do në këtë rast që kemi do në stafin që fillon, po kemi rroga edhe me 2500. Dhe kuptojmë, po minimalja na intereson se ajo është brenga, pastaj ka dhe me përqindje që fitojnë shumë. No, e vërtet. Po. Faleminderit shumë, a harrum diçka pa thon për këtë pjesë? Çka do të thoje në fund? Te qendra inovacion këtë thon që kem punu 15 vite. Okay. Kem punu do në këtë rast 23 vite, më i me thonë në këtë rast në Kosovë, po kemi kalu në kulturën, edhe shumë kompani në Kosovë kanë këtë kulturë, ta dini, do në këtë rast që nuk po kem qose, ose nuk po i komunit bisedojme, nuk po i njoft, nuk po i takojmë biznesit që kanë këtë qose, se kem marrë nivelin ku do në po kemi bo biznes, po do në këtë rast jemi të punu mirë, po ideja qendrës inovacionit është me dhonë mrapa, do në këtë rast me ju dhonë njerëzve, mundësi e qasje, kështu që qendra inovacionit është, po them, dhurata më e mirë që e kem për vendin tonë, që do të dije më shumë, e qasje më shumë, zhvillim është ajo se sa dojnë të tjerë për mos fillon. Okej, okay, faleminderit. Edhe këtu e duhet një shtëpi të vogël sponsor. Tani e tutje. Domethënë këtë pjesë u kry. Gjithu, me gjithu fjalë, me gjithu. Faleminderit shumë. Shumë suksese kënaqësi që dëgjojmë shembuj të tillë në Kosovë, të cilët na inspirojnë në këtë 15 vjetor pavarësisë së Kosovës. Shumë faleminderit shumë. Mimoza. Do të vazhdoja me ty. Mimoza është motivuese. Të gjithë i motivon që të arrinë sukses në profesionin e saj. Po sot ka zgjedhur na flas për tre kujtime të jetës saj. Çfarë ke përzgjedhur do t'i shoqërojmë me fotografi. Okej. Okay. Atëherë po filloj kështu. Foto e parë është diku afër pejes, pjesë ku
ka qenë në spitali ushtarak italian. Nana është zbashku me mua që është duke më shëshru dhe këtu jam pas 3 muaj qëndrimi mbrenda në spital në tenda. Në vitin 99, pas luftes, unë e kom pas një ndërhyre kirurgjike shumë të thjesht, ku ne mendojmë ato ndërhyre kirurgjike janë asgjë, por ato përfundojnë, mund të përfundojnë edhe me vdekje fatale, ku unë fitova gangrenën edhe fitova sepsën. Dhe gjendja ime nuk përmirsoj fare, por shkoj këtu për kesu, dhe arsyeja pse vendosa ta ndoaj me ju këtë storja, është se unë e di që ka shumë familje në Kosovë, që me njëta gjana janë përballë. Edhe duhet që brenda asaj familjes të ketë njerëz të kfjellët. Dhe në rastin tim ka qenë nana ime shumë e kfjellët. Dhe nuk ka dashtë me mhu mua si vajzen pas 2 djemve. Ka luftu jashtë shumë, jashtë zakonisht shumë, edhe ka kërku ndim të drejtori i spitalit italian për të ardhë në spitalin regional të PES për të më parë edhe me pa gjendjen tem. Momentin që është ardhë aje ka pa gjendjen tem, ka thonë, wow, duhet ta urgent për Itali, se kjo nuk ka shpëtim, ka vetëm disa orë jetë. Edhe nuk ndodhë ajo gjëja që në më shku në Itali, po është ekipa e cila, një ekip bukur e madhe, njerëzve që më kanë dimu edhe më kanë shpëtu. Për mu, do me thonë, jetë e me për 3 orë ka ndryshu e tërë, gjdo gjë. Dhe këtu jam për herë të parë, mbas 3 muive që kom pa dritën e djelit, kom ujtë me hes pa paterica, kom ujtë pa karoc, edhe kjo foto e dytë këtu është një intervjisë dhe një letër që unë e kom shkru në kohën gjatë qëndrimit tem aty në spital, më është kërku nga një radio, ku edhe sot është ajo radio italiane, që të shkoj edhe të rëfej historien time të mbjetesës nga një ekip profesional i mjekve italian. Dhe unë është dashtu të flasë në gjuhën italiane, ku kom folë dhe kom su gjuhën italiane perfekt për 3 muaj. Do me thonë për 3 muaj unë e kom ditë shkrim, lexim, çdo gjë. Dhe aty kom tregu storjen tem. Arsyeja pse vendosa të ndaj këtë informacion është që mos i bëjmë gjërat e vogla parënsishme, sepse në gjërat vogla mund të ndodhin këto, dhe të jemi shumë të thjellë. Mund vinë komplikime shumë të mëdha, siç ka ndodhur ty në fakt. Vinë komplikime shumë të mëdha që pastaj mund të kushtojnë me jetë. Por kur e shihni që diçka nuk po funksionon aty ku jeni, nuk jeni pemë, luftoni, edhe gjeni zgjidhjen. Kur e kujton këtë ngjarje, këtë moment jetës tënde, çfarë i thua vetës? I them vetës, faleminderit Zot që më ke jap jetë që të jetoj, se me të vërtetë jam ardhur në këtë botë me një mision. Secili prej nesh jemi ardhur me një mision, edhe secili jemi një produkt unik. Edhe unë them që Zoti më ka lënë që a shoh unë sot këtu jam të më shikojnë mia njerëz, ta marrin këtë informacion. Ndoshta të motivohen edhe ndoshta të nxiten që të veprojnë edhe të kërkojnë shërim diku tjetër në momentin që shoh që nuk e jetu të ushëru aty ku je. Dhe foto e tretë është që duhet japim shumë rëndësi rinis që të punojnë punë pa pagesë, punë që sjellin vlera. Këtu jemi një klub i të drejtë fëmijëve që kemi qenë klub për të drejtat e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Ndoshta Resul në atë kohë kemi qenë ne ajo pika e vogël që kemi ndikuar që çdo shkollë në Kosovë pas luftës të ketë atë pjesën ku kalojnë njerëzit me aftësi të kufizuara ta kenë më të lehtë qasjen në shkolla. Do thotë që ky klub ka qenë atë kohë i organizuar nga OSB-ja. Dhe këtu jemi me certifikata sepse kemi fituar një çmim prej 5000 eurove dhe kemi duft me shfaq në çdo teatr të Kosovës shfaqen ku tregon diskriminimin e një të riu në karrocë. Do thot punë vullnetare janë duhet vlerësuar jashtëzakonisht shumë. Duhet vlerësuar edhe nga personeli kur bëjnë rekrutimet stafit se janë ato gjëra që ndikojnë jashtëzakonisht shumë që ta kenë një staf të jashtëzakonshëm brenda. Këto pjesë vullnetare. Faleminderit shumë që ndave me ne këto histori. Kalojmë tek Ledi i radhës. Këtu është familja ime. Dy vajzat, dy princesha tona, bashkëshorti im. Ne po mundohemi që çdo ditë jetës tonë të rrisim fëmijë që jo të them e kam vajzën më të mirë në matematikë, gjuhë shqipe, biologji, kimi, po të them që kam fëmijë që do të sjellin vlerë për shoqërinë ku janë,
që do t'jenë vajza me një inteligjencë emocionale të jashtëzakonshme, të kenë një vedije, një vetë kontrol, një kontrol mbi marrëdhënie, që sot i duhet shumë njëri tjetri, sepse po e shohim se sot po humb kjo pjesa e njerëzisë. Dhe sot duhet jemi më shumë njerëz se kemi qenë më përpara. E kjo, këtë gjë duhet ta inkorporojmë apo ta mbjellim si fort tek rinia jonë, se po e shohim se sot shumë janë të orientuar nga teknologjia, nga mjetet dhe ne duhet ta zhvillojmë këtë empati. Teknologjia na duhet, këtu të kundërshtojmë na pa teknologji s'ka. Po veç duhet ajo bashkëndjesia, edhe punën e këtyre e bëjnë njerëzit. Dhe në çonse ata njerëz nuk janë të lidhur emocionalisht, nëse ata njerëz nuk kanë besim tek njëri tjetri, as punën nuk e bëjnë siç duhet. Dhe kjo është ajo që duhet ta kemi ne si shoqëri. Pastaj është kjo foto e dytë ku përkundër gjithë angazhimeve që kemi, unë dhe bashkëshorti im i kushtojmë rëndësi mendjes, trupit edhe shpirtit tonë, që i kushtojmë rëndësi jogës. Dhe do i kisha sugjeru që zbashku partnerët kudo që t'janë, përsa i përket zhvillimi personal apo profesional të ndjekin njëri tjetrin zbashku. Nuk bën njëri tjetë në nivelin 10, tjetrin në nivelin 5. Pastaj kjo është ajo diskrepanca që ndodhë në mes shifte dhe mos kuptimi dhe mos harmonia në familje. Këto e në dy princesha tona, kështu që unë në mbure me to. Faleminderit shumë për mesazhet që duke përcjellur përmes fotografive tua. Kalojmë tek fotografia e radhës, tek ledi i fundit. Këtu është Mimoza që e ka një mision brenda vetës dhe po mundohet të ndoaj me të gjithë, që t'i nxjerrë njerëzit të veprojnë dhe të nxjerrin më të mirë nga vetja tyre, sepse jemi potenciali pa fund brenda, kemi potencial të pa fund. Por, janë disa programime që i kemi në kora tona, nga fëmiria, nga familja, nga rreti shoqëror, nga rreti kolegial, që pastaj ne humbasim atë vetbesimin tonë, se kush jemi, nuk e dim realisht edhe kush jemi. A mundem të shfrytëzoj tani si trajnere me disa pyetje të shkurta, kështu që lidhen me këtë temë. A ma shumë ka rëndësi talenti si pas teja, apo fati, që të bëjmë punën që duham? Fatin e bëjmë vetë. Nuk ka fat njëtë, fatin e kryojmë vetë. Ne shojmë ato që besojmë njëtë. Kështu që unë nuk i besoj fatit. A i besoj një fatit, vajzë, zonja? Unë them që fatin ne ja kryojmë vetës vetë. Okej. Si ta tregojnë vetën, njerëzit kur shojnë se nuk është duke ju ofruar hapësira e nevojshme për të bërë një punë? Duhet të bëjmë pyetje. Duhet të bëjmë pyetje aty ku janë, t'i bëjmë pyetje udhëhecave tyre, CEO-ve tyre, menaxherëve, udhëhecve, se ku po mshëti mu këtu? Çfarë kontributi po pret prej meje? Apo më shfrytëzon maksimum sa që unë e ndjej brenda vetës që kam potencial dhe apo mendon ti që jetu më shfrytëzu maksimum. Do me thonë, gjanat nxjerrin nga ana e pyetjeve dhe gjithmonë duhet bëjmë pyetje të hapura, si CEO-t tek punonjësit, edhe punonjësit tek CEO-t. Duhet ndonjëherë të ulen, jo vetëm të flasin ato tavolina, tryeza që të flasin për paga, po ndonjëherë të flasin drejt për drejt edhe mi thonë, falë, ku po mshe kompania jote bas 5 vjetëve mu? A keni bondë një plan për mu? A e një tuaj për cilë potencialin tem? Do me thonë, edhe atere e bëna të sonë... Ajo që të sheh punë dhënësi dhe ajo që ti je mund tjetë krejtësisht e kundërt. Po, se nuk të kanë jep hapsirë. Atër, unë them kështu. Në momenti që dikush nuk të ale një hapsirë një karikë në një tavolinë, kryo e tavolinën vetë. Por, nuk do me thonë që duhë shmelon atë vend pune. Por, që ndro aty ku je dhe kryo e tavolinën vetë dhe beso që edhe ata njerëz aty ku je, do të hapin sytë dhe do të thonë, wow, po ne pas kemi këtu një kogja potencial që nuk e kemi parë deri më tani. Faleminderit shumë për mesazhet. Arsim, mbrita tek ti, para se të bëjmë një pyetësor që e kam standart me ty, për cilin kam zgjedhur Enkas, kemi një led me fotografi që flasin për punën tënde. Besoj që mund na i komentosh me pak fjalë pse i zgjodh dhe pikrisht këto fotografi dhe çfarë nënkuptojnë për ty dhe karrierën tënde. Fillimisht po shoh sa shumë fotografi pas na përzgjedh, ndonëse ti nuk më kërkove që ka të shumë, po e zakonisht është kjo, ne i kërkojmë 6 na vin 12. Por i kumbo kryesisht nga puna jam, domethënë që e bëj në televizionin të shtatë, përndryshe unë jam kryedaktor i televizionit dhe jam autori i emisionit Frontal, siç e bëshit në këtë fotografinë. Kolegët e mi e kanë cilësu si kryefjale punës teme emisioni Frontal, që mu më japë knatësi, dhe më thonë, puna në këtë televizion, dhe në këtë emision, përshka këse përmes këti emisioni, këm jam mundu të dëshmoj dëshurin për venin tem, për mënyrën se si këm trajtu tema, për mësafirë që i këm fëtu në emisioni, për ashtu dhe për
qasjen kritike që kam pasur në raport me pushtetet se cilat që ka ardhur në krye të institucionit Republikës së Kosovës. Mirë, po gjatë punës teme, domethënë se si autor i emisionit kam pasur sfida të shumta sidomos gjatë intervista, por atë arsye kam zgjedhur disa 2-3 intervista të cilat i kam realizuar, po e filloj nuk e di me po kjo me presidentin e kam zgjedhur të për dy arsye, me që është edhe për vitori pavarësisë e Kosovës, presidenti është ai që ka lexuar deklaratën e pavarësisë, mirë po është veçantë kjo fotografi që kam zgjedhur, është për shkak se është intervista e fundit që presidenti ka dhënë për mediat në Kosovë. Për shkak se një ditë pas kësaj interviste, presidenti i është ngritur këtë akuzë nga prokuria speciale, domethënë të specializuar në Hagë. Ky ka qenë momenti kur presidenti kishte planifikuar një vizitë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, donë kam zhvilluar intervistën për vizitën në Amerikë. Madje në këtë intervistë kam pyetur edhe për se flitej, domethënë presidenti ka qenë ose të paktën është paraqitur përpara meje që nuk e ka idenë se çfarë mund të ndodhë realisht rrugës të nesërmën, rrugës për në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, e dini historinë. Për ata e kam përgjedh edhe për një arsye tjetër që ndoshta mund të jetë pak edhe kritike për udhëhecet e institucionit të Republikës së Kosovës, të cilët shquhen për mungesë transparencë në raport me media, domethënë këta aktualet. Këta aktualet. Domethënë na nuk e mojmë mend kur kemi Osmani, kryeministri Kurti, Gleukon Jusa dhe të tjerët ministra, domethënë kjo qeveri edhe pse s'po duam të fol, po megjithatë pak po përmendem për shkak se nuk e di kur e ke pa herën fundit presidentin e Republikës. Domethënë këto mund ta xjerrim edhe statistikisht se janë të pakta dhe tralla, madje jashtë Kosovës janë intervistat më shumë. Po, edhe po thonë raportet ndërkombëtare, domethënë për raportet me mediat që kanë. Kjo është një ndër intervistat më të veçanta, më sfiduese që kam pasur me zonën Ferdonie Çerkezi, siç e dini pra zonja Ferdonie Çerkezi ka humbur komplet familjen e saj, domethënë bashortën dhe tre djemt. Arsye pse e kam zgjedhur për shkak përveç që rrëfimit të saj të jashtëzakonshëm, historinë e saj jashtëzakonisht të dhëmshme, është edhe mënyra se si është zhvilluar intervistë dhe roli i gazetarëve në të tilla intervista. E përmenda përfshive në emocione. Po, e përmenda edhe më herët, domethënë që na gazetarët duhet me kanë neutral, duhet më përmbajt nga emocionet, mirë, por këtu është momenti kur unë për herë të parë kom qajtë në një studio televizive gjatë zhvillimit të intervistës për shkak se ka qenë pamundur për mua si gazetar, domethënë më përball me një rrëfim të jashtëzakonshëm dhe një histori shumë dhënshme që ka bërë zonja Ferdonie, histori e cila vazhdon, kjo zonja Ferdonie ende nuk i ka gjetur të gjithë djemt, domethënë ende figurojnë të zhdukur, por edhe mënyra se si ajo rrëfen, mënyra se si ajo jeton tash, madje po tregoj diçka edhe pse nuk po duam i bësh shumë publike, po çam ka shqetësuar diçka para kësaj interviste kena biseduar me to. Edhe më ka treguar diçka për jetën e saj që zhvillon aktualisht. Besoj që më ka duk edhe më dhëmshme se sa historia e saj që e di, ajo se çka më ka treguar jashtë intervistës dhe kam thënë zonja Ferdonie. Të lutem këtë pjesë mos të flasëm në emision për shkak se është e dhëmshme me çka përballet zonja Ferdonie dhe është e poshtër se si njerëzit mund të sillen edhe ta përdorin dhimbjen e saj për qëllimet e caktuara, se s'po duam të fol më shumë për to. Okay. Për këtë arsye kam nuk po insistoj më tutje. Jo, edhe nuk do të rregoj për shkak se është shumë edhe. Për këtë arsye kam zgjedhur këtë intervistën me zonjën Ferdonie, kam edhe rast intervista të tjera të cilat i kam zhvilluar, e kam përgjithur intervjisen me Shkelzen Gashin, analistin e njohur. Është ajo intervista e famshme madje për hirt, por publikisht po flas për këtë intervistë. Është Xheni ka qenë atë kohë këshilltar i kryeministrit të Republikës së Kosovës Albin Kurti. Është ajo video famshme që qarkulloi dhe që e ngritin kom Kosovën për shkak se Shkelzeni konsideronte që ushtria shlimtare e Kosovës ka bërë krime, dikmarti është mik i kosovarëve. Madje ka qenë intervista më sfiduese për shkak se si gazetar ti megjithatë duhet ta mbosh një pozicion të gazetarit, mirë po në këtë rast Xheni preku diçka që është e paprekshme për mua. Po fakti ishte edhe pjesëtar i UÇK-s, domethënë. Domethënë preku diçka e çikja, domethënë preku diçka që ishte pa të kalueshëm nga ona ime, ndonse fillimisht u mundova që ta qetësoj situatën në mënyrë që ti them që mos kalosh sepse është një pjesë që nuk ta toleroj ty ose kërkuj me fol për UÇK-n, e as më tepër në mënyrën se si ai folke edhe mënyrën përçmuese që folte për ushtrinë qytetare të Kosovës, e jashtë më tepër që Xheni ishte këshilltar i kryeministrit të Kosovës, mirë po Xheni në asnjë moment nuk e ka ndryshuar qasjen, ka qenë shumë jashtë për në këtë intervistë, por unë kam qenë edhe më shumë jashtë. E kujtojmë këtë intervistë këtë. Edhe diçka mas kësaj intervistë ka qenë shumë interesant se Xheni është një djalë që mendon që ka drejt për gjithçka. Edhe mas kësaj interviste e ka thirrë Albin Kurti kryeministrin në telefon. Domo përmes shefit të kabinetit edhe i ka thonë
zën e bën e borlog. Miniherë? Miniherë, mas intervjisë, sepse ne dollëm. Da, aty pasoj e shkarkimi pasaj direkta? Aty të nisëm, ka, po, ajo veç e njoftoj, dhe mo. Mirë po, ke interesant që zëni, nuk, a, ende nuk e kuptën të përgabimin që ka bën. Edhe po më thot mu, tha, shiko, tha, qa po më thot kryeministri, apo dhe në bëjegi që, son shtu dita së kryeministri që nuk kam drejt. I thar, zën, ti e këshëltar kryeministrit, nuk je shkelzeni i shoqërisë civile që na të ke funë në pozicionin ndryshme më full. Ti këtu ke përfacu qeverinë e Kosovës, me këta okay. Që apo thut ti, i bjen që kjo është qëndrimi qeverisë. Dhe më pas ndodhe shkarkimi ti, dhe më pas ndodhe një protest në të krejtë Kosovën, ma të marshen u QK-s, për këtë arsye vendosa në ndo me... Për mblidhe i shkurt edhe fotografi tjera, sepse... Vështë të shëtë cilat po, se shumë shkurt po i bi, po këtë zenit e potat, a këto burdushi, është dënuar tash, dhe më dhe me 4 vjetë burgë, po ashtu ju ka konfisku pasuria, krejtë ka ndodhë kjo pas kësa interviste që e ka pas të onë në emision, më vje kjeqë, dhe më dhe nuk është që unë i gëzona fatkecisht dikuj, po me zë atë fatkecia që ka ndodhë tjerve, në raport me punën dhe veprimet e burdushit ka qenë shumë e madhe. Mirë po, burdushi Hyzri Peçani ka ftu mund në, sa mi thonë asaj, ambulantën e ti, pas këti emisionin. Edhe më thëtë që ti kime i po dëshmit... A Shkove? Shkova, edhe unë aty kum po diçkat që është për mu ka qenë absolutisht habia me madhe që dhja me madhe që unë kum po aty. Edhe... Ka ke po? Nuk, besoj që prokuria i ka po dhe gjukata prandaj edhe është... Zgudzen me folë. Nuk uzej me folë, por, aje që për çka e kom të përgjithë këtë fotografi është sepse me këto materialet e cilat unë i kom po dhe i ka po dhe prokuria dhe gjukata, mendoj që këto nuk u dosht më arrestu veç burdushi, mi po dosht më arrestu dhe shumë njerës tjerë, përfshirë dhe njerës të politikës me veprimet të cilat janë bërë dhe të cilat janë të faktune të video të cilat unë i kom po të burdushi, që jam të meru me ato video dhe me ato audio incizimi që unë i kom po atje. Ok, faleminderit shumë. Mirë, do t'a bëjmë pjetësorin. Pyetjet direkte, dhe përgjigjet drejt për drejta. Faleminderit s'pari që i ndave këto histori dhe shpjegove, sepse kjo është puna, kjo është puna e gazetarëve. Nuk dua që ti pres pastaj, kështu që merret ky material. E kuptoj absolutisht. Pyetja e parë, mish apo peshk? Mish apo peshk? Sigurisht mish, jo peshk. Por do më ndoni në një moment që ma kujtu për punën në ushqimit, po do më lidh pak me luftën, ashtë ta nuk e të praj, po okay. Dhe ma ushqimi ma i preferuar, dhe ushqimi ma i sheshën që ndo njëherë unë e kum hangër, është një krelon me duqa, dhe cilën unë e kum hangër gjatë luftës. I ka ra 3 ditë kënë qëndru në malë, pa hangër. Edhe është të shishme, 3 ditë kënë qëndru në malë, bashkë me shokët e mi, edhe me kushërit e mi, edhe ofenzive përshiu Drenicën, përshiu Laushën, e kalli komplet shpinë tamë dhe pasurinë tamë. Kishë mbetë vetëm një shupë në të cilën ne eruani milin edhe të gjithka në gjajshme. Mas 3 ditë jemë këthy në shpi, pa hangër, pa pi, edhe onë e ku maru atë krelon me duqa. Vetë? Vetë e ku maru, nuk ka ushqim botë që mund të me zavendësu shijen asaj krelon me duqa. Faleminderit shumë. Dhe kam ushqim dhe disa vetë me atë krelon. Pyetja që friksohesh ta bësh? Ndaj vetës apo edhe të tjerëve? Në fakt, une nuk friksona me bo pytje, edhe si gazetar, po edhe kështu në përgjësi, po mënyrën se se e baj pytjen, e baj pak me më kujdes. Kuptimin që unë nuk du me konë i ash për kur ty të pës. Okay. Pse te ke vjedh filan të ndere një ministri, po mënyrën matë qetë, matë kulturune, mi po nuk ka pytje... Se e more? Po, jo pse e more? Jo po, nuk ka pytje që unë e friksona me bo, okay. Nuk më beqen njëra që është kolegët e mi zgjedhe me bo pytjen, me tregu autoritetin për bol, bashkë bisedusin. Autoritetin e të rëgën edhe duke qeni kulturuar në pytje. Këtu jemi në të njëtën lindë, më thonë. Cila fjale për mbledhë më smiri personalitetin të ndë? I vendosur. I vendosur. Dhe përsëri i vendosur. Po cila është kafsha nga e cila friksohesh më shumë ti? Kafsha që friksohesh? Ndështë ta friksohesh më shumë prej njerëzve që bojnë veprime kafshërore. Dhe që ka shumë. Dhe që ka shumë. Fatkecisht. Nëse nuk do të ekziston të seksi, a do të ekziston të dashuria? Po. Vetëm po? Veç. 100%. A keni kërkuar ndo njëherë nga dikush autograf? Jo, nuk është që nuk e kësha posë, po s'kom posë rast mi taku në kuën e rinis ti me dëmëdo njerëzit që i kom adhuru, por po du me taku diqka për autograf që jom një shumë mirë.
shkova me marë qikën tam në shkollë. Edhe një shoki i anës, do më tho, u afru edhe më tha, apo më jap një autograf. E kërkoj ajt pe meje, edhe qysh po ta qef, që qika me po bobën e vetë të dhonë autograf, tash një të mirë ona, edhe unë i mirë ona, do më thonë që e kuptoj që është dedikon i rëndësishëm boba i soj, kështë që kjo është moment dhe po. Moment shumë i rëndësishëm. Filma po serial? Interesant, po nuk shë shumë filma. Seriale? Do më thonë, përgjësi seriale filma nuk është që shë. Për para, kom po filma. Oke, do më thonë, je ka filmat? Po, po përgjësi sëse. Cila është aroma jote? Aje që asë më pëlqen falë, aje që asë më pëlqen të filma dhe të serialet, është njerëzit që e këqyrin serialin për me qenë trend. Eke po, në më dhe kur janë të seriale dhe që njerëzit e këqyrin dhe i komentojnë Facebook dhe flasin për serin e Aradhës, në më dhe ma shumë për me qenë trend, se sa nëvoj është të dëshirë me po një film. E onës janë prej aty. Oke, ndodhë kështu edhe për një robë, për diqka trendi me qenë njerëzit. Ka të tilë që vrapojnë pas trendit. Aroma jote e preferuar? Aromë gruaje. Më kujtu titulli. Titulli i filmit? Titulli i filmit aromë gruaje, por realisht aromë e preferuar. Kovët fundit jam të najtë, sepse nusa ime jevo në shkën në punë para dite, e unë jam të kujdes për djallin, dhe më thonë para dite, kështu që aja aroma që ka djallin, dhe më thonë është e pazarënsushme. Dhe jarë zakonë. Faleminderit shumë. Ku me ndonë se shkon një mendim kur harrohet? Kisha dorë që mendimet e këqia me shku atje ku nuk mojë më me i këthy. Kishe dasht me shku, për ku shkaj? Po thamë, mendimet e këqia kisha dorë që me shku atje ku nuk kanë ri kur më me i rikëthy. Me gjitha të ndonje e rikëthejen. Fatkecisht. Fatkecisht. Cilat janë tri fjallet që nuk do të doje të t'i thonë kur je nervos? Tri fjallet? Që shkejt pyjtë më falë? Cilat janë fjallet, një, dy, tri, që nuk do të doje të t'i thonë kur je nervos? Realisht e kam problem kur unë jam nervos që më thëtë dikush në këshilësi, për më thëtë që po që të desh ty, apo kuptanë. Dikush më le fajtor mu, që unë ju më përfshinë në një situatë pa këndshme. Dhe më thonë, vend se mi le fajtorat tjetërën që më ka po nervos, unë më thëtë mu, pa te pse u përfshiven atë, apo kuptanë, kështë që unë pa nervos kur më fajson mu për diçka që unë nuk jam fajtori. Ti e bën një intervist, e bën një pytje, po që të desh që e bën atë pytje? E thash, për pytje... Dhe më të kjo është... Po, njerëzit të më thujnë, po për pytje... Unë për me konsideroj që nuk ka pytje të keqe, ka përgjigje të keqe, kështë që me këto përbollëm shpesh. Përshkruajmë me një fjali, si do tjetë pjesa e mbetur e jetës tënde, tani e deri në fund. Edhe me ko kështu që shoshtë, për mu është mjaftu shumë mirë. Oke, një fjali e bukur do të. Nëse do të adëgjoj vetëm një këngë, gjatë gjithë jetës, cila do të ishte ajo? Baresha, Në gjmi e pagarusha. Baresha, Në gjmi e pagarusha. Oshtë e jashtë zakonë shme, dhe më dhonë, ju që e thamone, ta tërgoj një diçka, dhe më dhonë, Në gjmin, unë e kumë adhuru, edhe adhuroj të ashe dhe pse nuk jetën, kur një temë nuk e kumë taku, kumë posë mundësimit, kur, kumë posë mundësimit taku, mirë po nuk kumë doshtë. Këmë do është miru, dhe më thonë, imajën e një gjimijës, ashtu si që në këmë dërtu për ta, edhe, ka njëherë, e ke po, kur përbollën me njerëzit që i adhurojnë, do është ta nuk është... Mundë të gënjesh në njëherë. Që këmë do është miru, ashtu dhe ashtu ka shku. Që është tjetra diska që... Ke gabuar që nuk e ke takuar, sepse... Më kanë thonë shumë njerëz. Ngrisja akoma më lartë ati mash. Po, nuk ka ku shkon manal të respekti që në kam dhe adhurimi që kam për një gjimijën, por diska do të më ta të gullë këtu. Jëmë një shumë kjecë jarë zakonisht, kërë unë e këmë dalë lojmin që ka vdekë një gjmi e pagarusha. Edhe lojmin ti? Edhe lojmin. Dy lojme që bile edhe ju të këmë drejtu shikuzë dhe këmë thonë është për një gjmi e pagarushen dhe Adem Demaqin kërë kam vdekë. Kam qenë live në emision, kërë ka vdekë Adem Demaqin, këmë orë lojmin, edhe këmë ditë dhe më thonë qëfar lojmi hidhur mund tjetë për qëtarë dhe këmë thonë të ndëruar shikuz, po du mi dhonë një lojmë që kur një të në temë s'kësha doshtë mi dhonë, ka vdekë Adem Demaqin. Kam mjaftushëm tila, kështu që mos ma kujto. Të edhen. Ëndra më e çuditshme që e ke parë? Nuk shoh ëndra. Do të thonë, kjo është e çuditshme. Kjo është e çuditshme, do të thonë. Nuk shoh, shumë interesant. Psikologët thonë që sheh, por nuk i mban mend. Kështu na thonë. Se edhe unë jam të ata që nuk shoh ëndra, kështu që kështu më kanë thonë edhe mua. Atë le të themi, harrojmë ëndrat që i shohim. Shkojnë harres.
Pyetja e fundit, çfarë jam duke menduar un tani? Nuk e di pse e ftuar Arsimin. Jo. Unë e di pse e ftuar Arsimin. Edhe pse Mimozën, edhe pse mentorin. Faleminderit shumë që ishit sonte në Libero. Unë nuk kam çfarë të them. Narsi, e nisëm me urimet për 15 vjetorin. Besoj që 16 vjetori do të na gjej shumë hapa përpara. Absolutisht. Faleminderit, kënaqësi që u pata këtu. Shikoj nderuar, këtu e përmbyllim këtë emision për sonte, do të qemi bashkë të hënën, deri të hënën ju uroj një fundjavë të këndshme.